Faleminderit zonja nënkryetare. Shqiptar, jeni në borx 89% borxhi publik. E kanë marrë me 62 deri në 65% borxhin publik. Nuk kanë bërë asnjë rrugë, vetëm kanë riasfaltuar disa rrugë të tjera. Nuk kanë bërë asnjë investim makro. Vetëm duhet dini se çdo foshnjë që lind ka 3000 dollar menjëherë në borx publik. E ka borx çdo foshnjë që lind. Kjo është qeveria 7 vite. Nuk ka rritur pagat dhe pensionet, thotë do t'i rris me 1 janar në vitin e ri financiar. Ju them, është viti i zgjedhjeve, viti që ju donit mashtroni sërish shqiptarët, por nuk do keni shanse. Një qeveri akademike i duhet këtij vendi që të mos vjedh zgjedhjet. Zonja nënkryetare kuvendit tha që aq minuta keni se ne na majorancë. 24 mandate janë të vjedhura shqiptar. Nuk është majorancë. Jo, jo. E kërkojnë majorancën në krahun tjetër, tek partitë që kanë shkuar në breg lan ose në breg presidencës. Edhe pastaj na fyen dhe na ofendon kryeministri ne këtu. Në fakt nuk ka më i fyer se ç'është kryeministri. 7 vjet, zero pun. Fasada, edhe zhgaravina, edhe unë, jo pa qëllim i kam bërë këto, zhgaravina, po unë i kam dhënë shifra dhe fakte konkrete, se si e ka projekt të buxhetin. Në këtë koncept, nuk ka faj më Ministria Financave, qa të bëj Ministria Financave, se nëse do të marrë një vendim vetë, duhet të kaloj të kryeministri. Okej, duhet të kaloj si protokoll. Po jo dhe për gjërat vogla, jo dhe për shumat vogla, kësa radhe nuk do t'i bëj prezent. Ama herën tjetër, zonja ministre, do t'a kesh edhe momentin kur, ke thënë, nuk e bëndot kryeministri këtë punë, nuk e kaloj dot, nuk e ka mundor. Falenderit, zonja nënkryetare.